Shqipëria! Shqipëria! Asnjë qytetar shqiptar nuk e pranon vendimin e UEFA. Disa shprehen në ambiente të ndryshme bisedash, disa të tjere shprehen zhgënjime në rrjetet sociale, ndërsa këta të rinj vendosën të dilin në protest për të kundërshtuar vendimin e UEFA për ndeshjen Serbi-Shqipëri. Me pankarta në duar, grupe të rinj shumblodhën rreth mesditës së të shtunës përballë piramidës, fare pranë godinës kryeministrore për të kërkuar drejtësi. Protesta në Tiranë kundër UEFA-s pasoi demonstrimet e shqiptarëve në Prishtinë, të cilët kundërshtuan vendimin diskriminues ndaj ekipit të Shqipërisë në ndeshjen dramatike me Serbinë, ku futbollistët shqiptar rrezikuan jetën nga dhuna e tifozëve serb, të cilët hyjnë në fushën e lojës duke provokuar tensione etnike pas valvitjes së një banderole me ngjyrat dhe personalitete shqiptare.